Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se gjatë javëve të para të marsit do të njoftohet mbyllja e sporteleve të administratës. Gjatë një takimi me qytetarët të Lushnjës, Rama ka thënë se të gjitha shërbimet qytetarëve do t'u ofrohen nëpërmjet portalit i Albania në mënyrë që të lehtësohen procedurat. Ai shtoi se po ashtu do të ketë një sistem kontrollues në mënyrë që të eliminohet korrupsioni. Brenda pak ditësh apo dy javëve të para të marsit, ne do të bëjmë publike atë që kemi paralajmëruar, mbylljen e sporteleve të shërbimit në mënyrë që shërbimet t'i marrim nga telefoni, kompjuteri e të tjera, pa pasur nevojë për të mbajtur radhë, pa pasur nevojë për të kërkuar miq apo të njohur, pa pasur nevojë të fusim dorën në xhep. Platforma i Albania na shërbeu mirë gjatë pandemisë. Një gjë e tillë do të ndodhë edhe me sportelet. Kemi krijuar një mekanizëm të tërë kontrolli në mënyrë që të dimë në kohë reale në të gjithë Shqipërinë për çdo që i vonohet një përgjigje. Do i japim një goditje të madhe atij korrupsionit të vogël për atë pjesë që ka të bëjë me shërbimet me dokumenta, ka thënë Rama. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.